Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka deklaruar për BBC se Kosova e di se si arrihet paqja, duke theksuar përvojën e saj historike dhe rolin e bashkëpunimit ndërkombëtar. Osmani, një ndër lideret botërore që i është bashkuar bordit të paqes të presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump, dhe e tha se ka shumë arsye pse Kosova është bërë pjesë e këtij mekanizmi. Ajo kujtoi se 26 vjet më parë Kosova ishte e shkatruar nga lufta dhe se ndaj popullit të saj po kryhet gjenocid, ndërsa ndërhyrja e Shteteve të Bashkuara me mbështetjen e Mbretërisë së Bashkuar dhe vendeve të tjera demokratike shpëtoi jetë dhe i hapi rrugë paqes, lirisë dhe pavarësisë së vendit. Osmani sot në një intervistë për BBC tha se ka shumë arsye për Kosovën që është bërë pjesë e bordit të paqes. Le të kthehemi pak pas në kohë. 26 vjet më parë, Kosova ishte një vend i shkatruar nga lufta, kundër popullit të Kosovës po kryhej gjenocid dhe në udhëheqjen e Shteteve të Bashkuara, natyrisht me mbështetjen e Mbretërisë së Bashkuar dhe shumë vendeve demokratike në mbar botën, jetët tona u shpëtuan, na u dha një shans për paqe, na u dha një shans për të jetuar të lirë dhe sot ne jemi sovran, jemi demokratik, jemi të pavarur dhe më e rëndësishmja, fëmijët tanë janë brezi i parë në historinë e kombit tonë që nuk e ka e njohur luftën dhe që po e shijon paqen, tha ajo. Sipas saj, ne e dim se si mund të arrihet paqja dhe ajo arrihet përmes veprimeve. Në atë kohë, unë isha një fëmijë i lufte dhe u rrita non grata dhe si të gjithë të tjerët në brezin tim, jetët tona ishin në rrezik. Por thelbi është ky, ajo që po dëgjonim atëherë ishte rezoluta e Asamblesë së Përgjithshme e OKB-s. Ishim copa letre, ishin fëmijë, por nuk kishte asnjë veprim derisa Shtetet e Bashkuara ndërhyn dhe mobilizuan botën për të na ardhur në ndihmë, theksoi ajo, duke shtuar se arsyeja e parë është ky dallimi mes krijimit të paqes dhe ruajtjes së paqes. Ne kemi nevojë për një organizatë fuqishme ndërkombëtare që merret me krijimin e paqes dhe arritjen e saj. Pastaj, natyrisht, OKB-ja do të përfshihet në ruajtjen e paqes, gjë që është ajo që bën më së miri dhe që e ka bërë në mbështetjen e shumë shteteve këtu në Kosovë për shumë se 10 vjet, tha ajo. Osmani u pyet se a synon ta zëvendësojë OKB-n me këtë. Jo, krejt e kundërta, siç thash, këto organizata mund të punojnë dorë për dorë, njëra duke u përfshirë në krijimin e paqes dhe arritjen e saj dhe, tha presidentja Osmani,